Gjatë muajve të verës, urgjenca e Spitalit Rajonal të qytetit të Durrësit ka pritur dhe e kuruar një numër të madh pacientësh. Duke ju referuar statistikave të mbajtura gjatë muajve korrik dhe gusht, ka pasur rreth 12.871 persona që janë adresuar në urgjencë dhe që janë kuruar në pavionet e këtij reparti. Shefi urgjencës doktor Ashim Zogu thotë se në fundjavë, në kohën e pikut të pushuesve në plazh, numri të sëmurëve që kanë pritur ka shkuar deri në 270 vet, ndërsa në ditët e tjera të javës kjo shifër lëviz nga 250 deri në 260. Si zakonisht tashmë shkruaj një eksperiencë dhe traditë si thua që gjatë korrik gushtit ne kemi dy fishin e vizitave që kemi muajt e tjerë. Mesatari është 150 në ditë, muajt tjerë kurse në korrik gusht, sidomos gushtit dy fishohet. Këtë vit ka arrit 270 maksimumi i rasteve të paraqitur në urgjencë për një ditë. Por mesatari është këtë 250-260 në ditë vinë edhe sot. Si pas doktor Ashim Sokut, numri më të madh të të sëmurve e zënë të aksidentuarit nga aksidentet rrugore të cilat në këtë periudhë shtohen djeshëm. Më pas janë sëmundjet e tjera kardiake dhe ato nervore që rrjedhin nga dielli i fortë i verës, si dhe mbytjet që këtë vit kanë qenë më të shumta se një vit më parë. Për të përballuar numrin e lartë të rasteve urgjente, spitali ka pasur një përmirësim më të madh me ilaçe krahasuar me një vit më parë, si dhe për herë të parë ka mobilizuar mjek nga pavionet e tjera për të shërbyer në urgjencë. Për sa i përket bazës materiale, furnizimit me medikamente, këtë vit kemi qenë më mirë se sa në njëta periudhë vitit kaluar apo vitet tjera. Kemi pas furnizim më të mirë medikamente dhe serum. Po ashtu kemi pas, si thua edhe me autotransportet, kemi pas lehtësi shumë të madhe. Na kanë ndihmuar qendra e vullnetarëve të emergjencave civile, ka pas gjithmonë një ekip të pranishëm. Dhe punojësit tanë kanë punuar me orë të zgjatë, po ashtu janë përfshirë këtë vit edhe mjekët e pavioneve tjera përshem të patologjisë, janë përfshirë çdo ditë është një mjek në dispozicion edhe nga shërbimi patologjisë për urgjencat jashtë spitalit. Do që është risi krasur me vitet tjera. Si pas doktor Ashimit, përvoja e fituar nga vitin në vit do të shërbej që edhe në të ardhmen ky shërbim t'i përgjigjet sa më mirë kërkesave gjithë një në rritje të turizmit në qytetin bregdetar.